Gjermania ndalon pirjen e duhanit në automjete kur pasagjerë janë fëmijët ose gratë shtatzëna. Ndalimi parashikohet në projekt ligjin për ndryshimin e ligjit për mbrojtjen e jo duhanpirësve. Drafti i ministrit të shëndetësisë, Karl Lauterbach, duhet të koordinohet me ministritë e tjera përpara se të paraqitet në kabinet. Sipas draftit, ndalimi i pirjes së duhanit, i cili tashmë zbatohet në transportin publik, në të ardhmen duhet të zbatohet edhe në automjete të mbyllura në prani të miturve apo grave shtatzëna. Disa shtete federale që nga viti 2019 ka nisur zbatimin e nismës, duke vendosur gjoba deri në 3.000 euro në rast shkelje. Së fundmi, dhoma e lartë e Parlamentit Gjerman vendosi në mars 2022 të paraqesë projekt ligji në dhomën e ulët. Sipas qendrës gjermane të kërkimit të kancerit, përqendrimi i duhanit në automjete mund të jetë 5 herë më i lartë se në ndonjë bar ose lokal. Për fëmijët dhe të rinjt, kjo mund të shkaktojë dëmtime në mushkëri, si dhe sëmundje të frymarrjes dhe infeksione të veshit të mesëm.